Mirano, kjo është ke prokuror një që ishte për diçka me rastin monstra, për diçka jo, njëllë që kishte një farë? Jo, ki krye prokurori, për cilin foni juve, është prokurori që ka gjykuar, ka prezentuar lëndën e aferës armëve. Ashtu është ajo. Dhe për ne shqiptarët... Ka pikë të zezë. Për ne shqiptarët nuk është edhe shumë i besushëm.